Zi banakier po përgatit njërë nga tre llojet e kafes për t'ju shërbyer qytetarve. Por ndryshe prej herave të tjera, Rilindi këtë radhë po u shërben pa pagesë. Kret kjo në kuadër të festivalit të kafes dhe çajit që u hap të mërkurën në sheshin Zahir Pajaziti. I kemi tri llojet kafes edhe ato aparatet me kapsula. Llojet e kafes janë latino, cremoso dhe grand kafe. Përveç kafes, qytetarët patën rastin të shijojnë dhe të shërbehen edhe me llojet e ndryshme të qajrave nga prodhues vendor. Mirë janë qytetarët me prodhime vendore, do me thonë tash kanë fillu mi marë gjitha prodhimet vendore. Përfaqësuesit e festivalit të kafes dhe qajit thonë se për gjatë tre ditëve, konsumatorët do të shërbehen falas me kafe dhe qaj, përderisa shtojnë se qëllimi kryesor është informimi i qytetarëve. Ka qëllim edukativ dhe shëndetësor rreth produkteve të qajit dhe kafes, produkt ky që mendoj që konsumojmë mjaft shumë, por që nuk është që kemi shumë njohuri për to. Qytetarët ndërkaq po e mirëpresin këtë festival. Vlerësojmë shumë mirë. Sa da ku da qytetarët mu pjek, mu vedisu. Përshirën kafet, që i kanë qitu për një përvu, do më thonë. Vitin e kaluar në këtë festival, pati mbi 2500 vizitor, përderisa këtë vit, si pas përfaqësuesve të festivalit, ky numër pritet të jetë edhe më i madhë.